Selamu alejkum, shikues të nderuar. Mirë se takohemi dhe sonte në emisionin Zëri I Arsyes. U bën 200 emisione, u trajtuan 200 tema. Ishin prezent në këtë studio, por edhe në teren mbi 110 mysafir. Sigurisht, për të folur rreth rrugëtimit në për këtë emision, do të na rafenin më mirë ata cilët ishin më shpesh në këtë emision. Kanë qenë hoxhallar të shumë, kanë qenë figurat të tjera publike, por sot në studio kemi tëftuar vetëm njerin për tyre, ndërkaq në ndërkohë ne do të sjellim edhe disa intervista që kemi realizuar me këta protagonist. Me ne në studio është Hoxh Muhammed Dërmaku, me cilin do të flasim sot. Hoxh, selamu alaikum, mirë se ke ardhur. Aleikum selam wa rahmatullah. Faleminderit për ftesën në këtë jubile interesante. Hoxh, normalisht u bën 200 emisione dhe siç e tham tema të ndryshme, mysafir të ndryshëm. Do donim nga ju, nga qasja juaj një vlerësim rreth emisionit Zëri I Arsyes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillimisht ju uroj për të gjitha sukseset që keni arritur me përgjithësi programin e PIS-TV-s në gjuhën shqipe, por në veçantë edhe me këtë emision që e realizoni që kohë që I bie faktikisht nëse kështu është I 200-ti me radhë, pra I bie se parafërsisht 4 vite kanë kaluar nga fillimi I këtij emisioni dhe sa shpejt shkojnë kohët. Natyrisht se e kujtoj një prej temave që pata biseduar në këtë emision ka qenë çështja e emërtimit të fëmijëve me emra të ndryshëm dhe në kuadër të kësaj kemi përmendur se vendosja e emrit për fëmijën është çështje shumë delikate sepse mendojmë që emri të ndikojë në personalitetin e fëmijës dhe kësaj në fakt shpesh herë e kemi shumë vështirë që veprimeve të caktuara tua gjejm emrin adekuat. Emisioni cilin unë jam musafir edhe sonte e ka emrin që ka mëtuar ta mbroj atë me shumë sukses dhe pietet, pra vërtet ka qenë Zë I Arsyes në bazë të asaj që në kara tëftohemi për të diskutuar për tema shumë të prekshme, për tema shumë aktuale të shoqërisë tonë, për promovimin e vlerave që nuk I kemi prezent, për luftimin e antivlerave që zën vend në shoqëri, gjë që kjo është detyrë e profetëve të Zotit, është detyrë që duhet ta bëjnë çdo herë njerëzit që thrasin në rrugën e Allahut, dhe është detyrë që njerëzit e mirë e kanë obligim ta bëjnë në shoqëri. E një prej metodave patjetër që është vetë mënyra e fjalës që të ngrihet lart Zëri I Arsyes. Dhe vërtet në bazë edhe të emrit që sa herë kemi ardhur dhe jemi ulur në këtë karrige për të diskutuar për tema të ndryshme, mendoj se jeni munduar që t'ja ruani emrin e misionit dhe të trajtoni tema që jo të ngrejmë zë të dhunës, jo të ngrim zë jo meritor në shoqëri, por vetëm të jetë zë I arsyes, atë që na takon si shoqëri, si njerëz, në këtë gjithësi, në këtë planet, ajo që na takon në këtë nën qiell, në këtë vend, atë që e meritojmë, por edhe kundërta, ato që nuk na takojnë, ti kemi, të flasim kundër tyre që të mos bëhen pjesë e jetës tonë, pjesë e familjeve tona, e ardhmja e popullit tonë. Hoxh, ajo që më intereson është sa herë jeni ftuar në këtë emision, a e keni gjetur veten në temën, kur është prezentuar tema dhe a keni hezituar ndonjëherë të vini dhe të flisni për temën e caktuar? Natyrisht, unë e kujtoj se për herë të parë në PIS TV kam prezentuar në emisionin Zëri I Arsyes. Më ka rastisur që dhe të refuzoj në do një herftesin se nuk më është dukur që unë mund të kontribuoj në atë temë. Pra,
nga njëherë ju si moderator dhe njerëzit që përgadisin emisionin, mund të mendoni se ky hoxh ndoshta do të ishte adekuat për të trajtuar këtë temë më shumë se sa ky tjetri, ose një hoxh tjetër mund të jetë i nxënë dhe mund ta zëvendësojmë me një tjetrin, pra na ka rastisur edhe kështu, por në përgjithësi mendoj se temat për cilat jam ftuar, gjersa njeri u kur merë një përgjësi për kry një detyr, ndihet jo dhe shumë komod gjersa e përfundon atë detyr, por temat shpesher në kanë motivuar që jo vetëm të përgjigjemi pozitivisht, por të njëjtën kohë edhe të lexojmë me andje, të përgaditemi për emision, dhe të themi atë që do të kishim dëshiruar të ja themi shumë xhamatit në xhami, shumë familjeve në për shtëpi, dhe kjo dritare, pra ky program e respektivisht përmjet këtij emisioni, shpesh herë pra duke trajtuar ato tema, jemi munduar që t'i prekim ato që janë të rëndësishme dhe t'i themi ato që e kanë kohën të thuhen sikur në këtë dritare. Hoxh, u bën pothuajse 4 vite dhe tashmë 200 emisione. Ajo çka donim të dinim nga ju, çfarë keni vrejtur për gjatë gjithë kësaj kohë, gjatë gjithë kësaj periudhe, ndonjë ndryshim të Zëri Arsyes? Realisht, ndoshta, nuk ka mund të jem përcjellës i çdo edicioni, çdo teme që është trajtuar, ndonë se me shumicë i kam përcjellë në internet, për arsye se si shumë hoxhëllarë, për të mos thënë si gjithë hoxhëllarët, shumë pak na bie që jetën ta kalojmë brenda në shtëpi. Dhe realisht edhe aty ku jetoj, shumë vonë kam sistemin kabllor, pra shumë vonë kam qasje, ndoshta që një vit, jo më tepër, që ti përcjelli, ta them drejt për drejt emisionet, por sido që të jetë, Zëri Arsyes ka hapruar në zhvillim. Pra mund të thuhet se të shikohet kronologjia, ka trajtim të temave, edhe që në ditët e para trajtim të temave shumë interesante dhe shumë parimore, në kuptim shumë ndryshe prej emisioneve të tjera. Ndonë se mua më ka rënë që të kem edhe emisione personale dhe vazhdoj të kem të tila, por tek Zëri Arsyes është diçka më ndryshe. Është aspekti i aktualitetit dhe prekja e gjërave sociale, e temave që mund të jenë tema të javës, që ato kanë pas vlerën vetëm në atë javë të diskutohen. Ndoshta, kur i shikon në histori të trajtimit të duket se pse kjo temë është folë para një teme tjetër, por nga njëherë më bërthehen temat, sepse bëhet aktualitet një gjë, bëhet një buj në shoshri e pa nevojshme, ose heshtën gjëra shumë të nevojshme, ose mbulohen gjëra që ka nevoj të dihen dhe të trajtohen për popullin. Zbulohen gjëra që kërkujt nuk i bëjnë dobi që të trajtohen e kështu më radhë. Pra Zëri Arsyes, vërtet ka qenë Zëri Arsyes dhe e mira e këtij emisioni është se nuk është përqendruar që gjithnjë vetëm hoxhallar të flasin. Sepse ka tema që shoqëria ka nevojë të ketë vetëdijesim për to, për shembull në shëndetësi janë ftuar mjekët, për tema që kanë të bëjnë me sigurinë janë ftuar mysafir adekuat nga policia e Kosovës. Pastaj prej shoqërisë civile njerëz të ndryshëm, ekonomistë e të ndryshëm, pra nga ajo që më ka rënd ti shoh, dhe kësisoj mendoj se Zëri Arsyes ju ka dhënë hapësirë edhe të tjerë që të trajtojnë temat në këtë emision, por ka qenë një dritare e bukur dhe e mirë edhe për shikuesit që jo vetëm e kanë thyë monotoninë për dëgjuar vetëm hoxhallar, por edhe atëherë kur i kanë dëgjuar hoxhallar, besoj se i kanë dëgjuar ndryshe. Ndoshta shumë hoxhallar kanë pas rastin në këtë emision të shfaqin aftësitë e tyre të tjera të sferave të përgjithshme shumë më shumë se sa në emisionet tjera ku janë detyruar që t'jenë shumë profesionist, shumë ngusht në lëmit e tyre që kanë studiuar, derisa ata mund t'jenë sociolog të shkëlqyr, mund t'jenë psikolog të shkëlqyr,
mund të jenë njerëz që përcjellin përditshmërinë, përcjellin zhvillimet politike në vend dhe kanë pasur rastin që tek zëri i arsyes ta thon fjalën e tyre shumë më mirë pasi që sidomos për sferën e hoxhallarëve, ata për këto tema shumë rrallë ftohen për televizione, sidomos ato që janë me karakter nacional. Kur jemi tek të ftuarit, do të shkëputemi për pak çast të shkuës në ndëruar. Në vazhdim njoftojmë të ndjekim disa intervista të shkurtra që kemi realizuar me disa protagonistë që ishin në këtë emision. Zëri i arsyes, jo si emision, por si zëri i arsyes është zëri me keqardhje, duhet ta them që më së paku ndëgjohet tek njerëzit. Dhe mendoj se ndoshta për këtë arsye ka lindë nevoja që të trajtohen tema të caktuara, shpesh herë të ndihshme në një emision sikurse është zëri i arsyes. Dhe konsideroj se është një trokitje në ndërgjegjen dhe arsyen njerëzore, është një tentativë për të ndriçuar shumë gjëra të cilat nga njëherë janë trajtuar gabimisht, nga njëherë kanë qenë jo sa duhet të njohura, shpesh herçasja në zgjidhjen e disa problemeve ka qenë jo ajo më e mira, dhe gjithsesi autori i emisionit edhe ata që kanë marrë pjesë pra në realizimin dhe në suksesin e këtij emisionit, kanë dhënë kontributin e tyre që thjesht këto deformime të përmirësohen në shoqëri. Mendoj se në shumë të rasteve temat kanë qenë shumë interesante, intriguese, të zgjedhura me një kujdes të veçantë. Them drejtën, mua më ka rastisur që nganjëherë nga ftesat që më është bërë, hajde se do të trajtojmë filan temën, më ka rënë ndërmend se kjo temë vërtet që ka interesante për ta trajtuar. Mos flasim pastaj për mënyrën e shtjellimit të temave, pyetjet si janë bërë, cilat kanë qenë kështu me radhë, që mendoj se do të thotë ka qenë një projekt interesant. Për mua emisioni Zëri i arsyes është diçka me cilin bën të mburemi. Sipas jush, sa është në hap në kohën ky emision? Është tendenca, nuk mohohet se është për të qenë hap me kohën. Fundja, kohën edhe rrethanat i bojnë njerëzit, edhe temat cilat debatohen, edhe mënyra se si trajtohen, prap edhe ato, njerëzit, njeriu pra është faktori kryesor, kështu që ka qenë nivel, mendoj, gjithsesi, ajo puna e njeriu gjithmonë mbetet, posaçërisht kur shikohet në retrospektiv, njeriu ka mundësi të gjejë vërejtje, mirë, po për momentin kur është kryer një punë e caktuar, edhe kur është debatuar për një temë të caktuar, padyshim... A ka mundur të jetë më efikas? S'ka dyshim që po. S'ka dyshim që po, gjithmonë, u them, mundi njerëzor gjithmonë le hapësirë për të dëshiruar, gjithmonë le hapësirë për të menduar se ka mundur të bëhet më mirë. Mirë, po prapë se prapë insistoj që vlerësimi të bëhet me mentalitetin e çastit kur është bërë puna, jo me mentalitetin tani më që e kemi kaluar një sfidë, edhe tani ndalim dhe shikojmë, gjithsesi i vrejmë gabimet, mirë, po në atë moment ndoshta ka qenë vështirë që të vrehen. Fundja, njerëz jemi. Kur ftoheni në këtë emision, a hezitoni të përgjigjeni ftesës? Parimisht nuk hezitoj, parimisht e bëj me shumë kënaqësi, edhe pse në të kaluarën ka pas raste kur nga njëherë tema e caktuar, kam vrejt për shembol se nuk është tem që mund të interferoj unë me atë tem. Më kujtohet njëherë më patë ftuar bujari, tha, nëse ke kohë të vim ta gjirojmë emisionin Zëri i arsyes, thash me shumë kënaqësi vi, dhe gjithnjë me të vërtet kam ardhur me shumë kënaqësi për arsye se ka qenë dominante ajo fryma e përzgjedhjes interesante të temave. I thash po, me shumë kënaqësi vi. Thash, cila është tema? Tha, tema është, tha, Shën Valentini. Au, thash, bujar, të lutem, fal, nuk jam unë për ta trajtuar këtë temë, thash, gjej dikën tjetër, edhe më duket se Hoxhën Muhammed e ka kap fati me e trajtu këtë tem. Nuk du të them se nuk ka qenë tem interesante për arsye se ajo hecja me hapin e kohës e ka imponu që tjetë ajo tema me gjithate. Nuk e shia vetën se jam unaj cili mund t'jap një kontribut në këtë drejtë. Bismillahirrahmanirrahim. Pa dyshim një ndër emisionet ma atraktive dhe ma të rihekse në televizionin tuaj PIS-TV është emisioni Zëri i arsyes. Dhe nga këndvështrimi im, vërtet jam shumë i kënaqur me atë çfarë u paraqitni shikuesve tuaj të nderuar përmes këtij emisioni, sepse është një derë apo një dritare përmes të cilës shikuesit tuaj të nderuar shohin gjëra shumë interesante dhe atraktive. Hoxh, a mendoni se është në hap me kohën ky emision? Si i trajton temat?
Po ajo që bën atraktiv dhe tërheqës dhe shton shikueshmërinë e këtij emisioni, këtij programi, është ecja me kohën. Bile, ndoshta shumë nga emisionet të cilat i kam shikuar, ndoshta i kam paraprirë edhe ngjarjeve të cilat do të ndodhin në ditët apo në javët në vijim. Dhe kjo e bën atë që të jetë edhe me në nivel të detyres dhe bën atë që të jetë edhe me kohën, apo her pas here të paraprirë dhe ngjarjeve në mënyrë që t'i bën njerëzit më korrështar se çfarë do të ndodhë në ditët apo në javët në vijim. Po ashtu i bën ata të vëmendshëm për ato çfarë po ndodhin në vend apo edhe jashtë vendit me muslimanët dhe rreth muslimanëve. A mendoni se ka mundur të jetë më efikas kjo emision? Po sigurisht, nëse ndalim e shikojmë fillimin e këtij emisioni dhe tash pjesën e fundit apo këto 20-30 apo 50 emisionet e fundit, vrejmë një ndryshueshmëri të skajshme. Tash në këto emisione, sigurisht edhe këshilli redaktues, në krym redaktorën edhe ju gazetarëve, ka bërë një hap shumë për para, sepse është çdo herë në nivel të detyres edhe me mësafirët në studio, por edhe me ata të cilët i intervistonin për institucionet të ndryshme të vendit tonë. Derisa për para ndështa ka qenë në nivel, por nuk e ka pas këtë atraktivitet, apo nuk e ka pas këtë tërhjekshmëri të shikimit. Po, Hoxhë, kur joftojmë të emisioni Zëri i Arsyes, a përtoni të prezentoni në këta emision? Thonë të drejten, unë nuk kam prezentuar vetëm në emisionin tuaj, Zëri i Arsyes, por edhe në emisionet të tjera të PIS-TV-s, por çdo herë e pres ftesën me dëshirë edhe i përgjigjem me vullnet, e në veçanti këti emisioni i cili çdo herë është afër shikuesve, afër besimtarve dhe afër popullatës son me ngjarjet dhe ndodhitë të cilat e rrethojnë. Zotri Sulejmani, keni qenë disa herë i ftuar në emisionin Zëri i Arsyes. Si e vlerësoni emisionin? Po, mendoj që emisioni është që prej fillimit ka zgjuar interesim, do më thonë edhe me kolegë dhe me njerëz që të përcjellin. E ka besoj një shikueshmëri të mirë, janë trajtuar tema interesante, janë trajtuar temat me musafir pastaj interesant, si me hoxhallar, si me intelektual të tjerë profileve të ndryshme, dhe besoj që audienca është ndaj e kënaqën me çdo trajtime që kanë bën, aq më tepër që është begini kohë gjatë. Dhe unë mora vesh për juve që po bën tani, po bën emision jubilari 200, sinqerisht më merr befasi kur bën kaq shumë emisione, po koha po shkon. Dhe ju sigurisht që keni tregu suksesin edhe rezultatin me këtë emision. Atëre, sa është në hap me kohën kjo emision? Si i trajton temat? Po, me vetë faktin që emisioni dhe musafirët në emisioni në kontë të profilve të ndryshme që kanë koincidu me ngjarje, me aktualitete, me profile të ndryshme, mendoj që o kanë aktual me kohën. Do të them festa, janë trajtuar festat në dukuri të ndryshme, janë trajtuar dukuri të ndryshme, keni pas struktura të ndryshme sociologe, police, gjykatëse, ku e di cilët keni pas jo, në emision hoxhallore, kimista, mjekë, mendoj që është në këtë kuptim, është e ka treguar shumë dimensionalitet dhe prandaj edhe shikueshmëria edhe arsyeshmëria ta quaj, nëse më lejo të them, e ka tregu të vetën. Po, a mendoni se ka mundur të jetë emision edhe më efikas? Po, kjo është një pyetje pak e rëndë, unë më ju vlerësoj juve për efikasitet. Nashta do t'ja bën edhe dikujt tjetër pi menaxherëve të juaj apo jo, se është vlerësimi i efikasitetit të performancës është problem të thuhet, po unë e vlerësoj shumë pozitivisht këtë mision, ju përgëzoj për temat që i keni trajtuar, për mysafirët që i keni pasur, për emisionin që e bani dhe çdo herë pra ajo që ka vlen, çka është e përgjithshme, çdo herë ka vende për përmirësim. Po, pe thamë si diçka e përgjithshme dhe nuk ndija që ka t'ju them konkretisht për mirësani. Po, kur juftojmë në emisionin Zëri i Arsyes, a përtoni të prezentoni? Jo, nuk përtoj, po menoj sa jëm adekuat për një diçka t'il të ta trajtoj unë, kur i shohë ata musafere dhe ata ekspert, thamë ato profilet ndryshme të cilë të trajtojnë, mjekët, tazëm, ose, si cili që është profesion e vlerëson pak më shumë atë tjetërin.
dhonë mendoj që i vlerësoj më shumë të tjerë se që kanë sen aty. Unë nuk pritej për ndryshe, nuk pritej, nuk hezitoj, po nuk e di sa moj më konë nashta për të tjerë që e vlerësojnë atë pjesëmore në timin e emisionet e juaja. Këto ishin pra mendimet shikues në ruar të disa prej protagonistëve që ishin në këtë emision disa herë, por sigurisht do të kemi edhe intervjisa të tjera që do t'i sjellim në ndërkohë. Vazhdojmë bisedën me Hoxhin Muhammed. Hoxh, gjatë temave që keni përcjellur në këtë emision, a mendoni se i ka munguar diçka këtij emisioni? Gjithmonë aty ku është prezente puna e njeriut, ka vend për plotësime, ka vend për të shënuar mangësi, mund të themi. Ndonë se si mësafir, ndoshta nuk do të me kishte takuar shumë të japë kritika, por mendoj, falenderit për konsideratën, mendoj se ka pasur ndo njëherë mundësi edhe më të mira që temat e javës shpesh në ndodhin, që janë më të shumë të asesa që ju mund t'i trajtoni. Ndoshta shikusi do të kishte dëshirë që të gjitha ato temat të trajtoshin, por të veqohi gjithë do teme nga një emision do t'ishte vështirë. A në anën tjetër të vjetrohet tema, ndoshta i del afatit të ashtu e i qëndrushmërisë e saj. Kjo shpesh herqon ndoshta edhe në përsëritje të temave. Për shembull, ta marrim çështjen e ndërtimit të xhamisë qendrore, që e shoh se keni prej tema që është trajtuar disa herë. Nëse disa herë është protestuar për të, nëse disa herë ka pasur kërkesa Bashkia Islame e Kosovës për ndërtimin e saj, nëse me vonë është dhënë vendi i diskutuar a aty apo aty, nuk ka pasur keq, nuk ka qenë keq pra që kjo të trajtohet me 10 herë, sa herë që është përmendur. E s'do të thotë që çdo herë të trajtohet se sa është e nevojshme që Prishtina të ketë një xhami të madh, një xhami qendror, sepse këtë pamjet e fokusit të kamerave, jo vetëm tuajt, por të gjitha kamerat që janë të drejta në pasqyrimin e gjendjes reale, është mjaftueshme të shkojnë ditën e gjumon në një xhami dhe të shohin se a ka më shumë brenda mureve të xhamis apo në oborre që njerëzit falen në përshi, borë dhe rrugve. Po, këtë e shohim. Por, trajtimi i temës që është aktualitet, pse të mund të ndodhë, ose çështja shamis. Në fakt, akoma deri në këtë javë, pra që po e lëm pas, akoma nuk kemi ndonjë zgjidhje të problemit të shamis, e kam fjalën për vajzat që vazhdojnë shkollimin e tyre fillore dhe të mesëm. Dhe kjo temë sa kohë që aktualizohet, po largohet udhëzimi administrativ, po mbetet, ka premtime, nuk ka premtime, gjykata kushtetuese, avokati i qeverisë, si kisha thënë në këtë rast i popullit, i cili nuk e mbron krahun e popullit, të paktën avokati edhe kur e din se klienti i tij është fajtor, do të mundohet t'ia zbus fajin, të mos flasim kur në këtë rast kemi pas pikërisht për çështjen e shamis avokatin të shëndruar në prokuror të çështjes. Pra, shumë tema të tjera. Pastaj ka mundësi që vetë emisioni dhe vetë temat që trajtohen të jenë me protagonist më të drejtë për drejtë të ngjarjeve, për shembull të ftohen njerëzit kompetent që mund të jenë përgjegjës për këto gjëra, për shembull ministrat, zëvendësministrat, zëdhënësit e ministrive, gjejse, pastaj nga institucionet e tjera, nga presidenca, nga për shembull nuk më ka rënë që të jetë ndonjë këshilltar i presidentes tash ose president më hershëm ose ndonjë personel i kabinetit të jetë mysafir dhe të trajtoj temat prej prizmit të personit i cili me kushtetutë ruan pozitën e unifikimit të qytetarëve të Kosovës, të interesave të tyre pavarësisht etnisë, ngjyrës, fesë dhe orientimeve të tjera. Pra, mendoj se ka mund këto që të jenë dhe të kishin dhënë një kolorit më të madh, pranueshmëri edhe më shumë, por mbi të gjitha nevojë për shikuesit. Po, sidoqoftë Hoxh, a ka qenë në hap me kohën kjo emision? Në kuptim
kjo është pyetje shumë relative, sepse për të qenë në hap me kohën, koha e sot, ose zhvillimet sot, janë me një dinamik shumë më të ngjeshur se sa më parë. Kjo sisoj pra ka mundësi që gjërat të mos trajtoheshin njëjtë ndoshta nga i njëjti person kur shikon për një dritar ose për një prizmë dhe kur shikon për një prizmë tjetër. Unë mund të them se ka tema që mund kanë qenë para kohë. Por ka tema që kanë qenë barabar me kohën. E mund të them që edhe ka tema që ose natas nuk ka tema, por koha ka jetë përpara emisionit. Në përgjithësi pra mund të jepen çdo tri versione, cilin unë do ta thoja, sigurisht se në përgjithësi jam jo i kënaqur në kuptim të notës kaluese, por do të kisha një notë meritore, ndonëse atë superiore ndoshta është jo për kooperaci për ta trajtuar, por thash gjithmonë kur njeri në vetvete ndoshta gjen mangësi, është shumë më lehtë që të tjerëve ato mangësi tua sheh, por prej prizmit si një qytetar fillimisht, si një besimtar i këtij vendi, pastaj si një hoxh, pastaj si një musafir, nga këto prizme mendoj se ka mundur që të bëhet edhe më mirë dhe më shumë. Do thotë ka mundur të jetë edhe më efikas kjo mision. Gjithsesi po. Atëherë hoxh, sigurisht se që informuam shikuesit, kemi edhe disa intervista të tjera nga protagonist, por edhe nga shikuesit të cilët e kanë përcjellur këtë emision. Do të ndjekim tani shikues të nderuar, i ndjekim së bashku. Bismillahirrahmanirrahim. Natyrisht ju falenderoj për ftesën që më keni bërë, domethënë zërin e arsyes, dhe falenderoj PIS TV e cila po mundohet që të zhvilloj disa aktivitete të saj, domethënë për të mirën e vendit, për të mirën e komunitetit musliman këtu. Natyrisht nga vetë emri zëri i arsyes, domethënë është një zer që është i arsyeshëm dhe se është nevoja për të. Andaj domethënë vlerësimi është shumë pozitiv që ky zë të vazhdojë edhe me tutje, nga se ka nevoja të mëdha komuniteti dhe çështjet për të cilat duhet të diskutohen, çështjet të cilat janë të arsyeshme, janë të nevojshme për kohën dhe mendoj që emisioni juaj është ai i cili do të përgjigjet këtyre kërkesave dhe këtyre nevojave. Po, gjatë sa e keni përcjellur këtë emision, a mendoni se ka qenë gjithmonë hap me kohën si i trajton temat? Natyrisht zëri i arsyes sipas mendimit tim ka qenë në hap me kohën, edhe pse koha është ajo e cila lëviz shumë shpejt, dhe është një çështje dinamike, jeta po bëhet përdit më dinamike. Dhe natyrisht nevojat janë të mëdha. Më kujtohet një shprehje që përdoret, një shprehje krahasimore që përdoret në gjuhën angleze, thotë që e mira, mirë me mirë dhe mes miri, kur nuk ndalen duke garuar mes vete, derisa mirë bëhet me mirë dhe me mirë bëhet mes miri. Natyrisht askush nuk është i kompletuar në këtë botë prej njerëzve, dhe se edhe misioni juaj është domethënë në vazhdimin e njerëzimit. Ndoshta ka nevojë për përmirësime apo ndoshta dinamika e kohës do ta bëjë që vetë misioni të përgjigjet kërkesave të ardhshme që do të vinë kohë. A ka mundur të jetë më efikas ky emision? Besoj që efikasiteti ka qenë në nivel të duhur. Unë kam marr pjesë disa herë në zërin e arsyes dhe kam trajtuar tema të ndryshme, nisur nga tema domethënë që flasin për burimet njerëzore, flasin për tolerancën, flasin për shumë gjëra të ndryshme, këto që i kujtoj unë për momentin. Dhe natyrisht të tjerët me shumë seon të cilët kanë marrë pjesë në zëri arsyes, natyrisht që kanë trajtuar tema edhe me të rëndësishme sa ato që kam trajtuar unë. Dhe besoj që efikasiteti është arritur, por me gjithat hulumtimet të ndryshme që do të bëheshin në anketimet, duke marrë opinionet të ndryshme të njerëzve, do të mund të na sillnin se çfarë në fakt kemi arritur dhe çfarë kemi ende pa kompletuar. Po, kur ju ftojmë në emisionin zëri arsyes, a hezitoni ndonjëherë të vini në këtë emision? Absolutisht jo, është zëri i arsyes është vendi ku e gjej veten time dhe mendoj që atje me kënaqësi dhe më thon pranoj ftesën dhe prapse do të jem, besoj se do të jem pjesë e atij programit. Sigurisht se ju do të bëni edhe ndryshime të tjera, domethënë ne vijem dhe ne do të mundohemi që spaku ti ofrohemi domethënë ti çasmi aty ndryshime që do të bëhen. Për shkak për mua ka qenë interesante me pas një uniform polici aty, një psikolog edhe një analist ekonomik. Kështu që domon kjo në veçanti e bën interesant ato si emision për dallim prej ndoshta për emisioneve tjera që kanë trajtim kryesisht fetar. Po, nga emisionet që keni mundur të i përcjellni të emisionit zëri i arsyes, si e vlerësoni, si do të mund të ishte më efikas kjo emision?
Efikasitetin ashta kesh mujt me ushtu në qëfë se kesh me qenë pak ma shumë interaktiv. Ndo ashta, masi që kom po që PCV-a i ka bo disa mundësi për live, ashta i shkon interesant, do më thonë, në qito tema që janë për mu personalisht, do më thonë, kanë qenë shumë interesante me pos inkuadrim edhe live. Ashta kjo teknikisht besoj që është mundën, që kjo besoj që kesh shtu efikasitetin e soj, përka që temat mujt me konë interesant për publikun edhe qasja atyune dhe të ishte edhe ma interesant për emisionin për zi. Po, kur thoni që kjo emision ju ka pëlqyer, çka ka qenë e veçanta e këtij emisioni gjatë kohës sa ju e keni përcjell? E veçanta për mua personalisht edhe për shumë prej shokëve që kemi diskutuar rreth saj është se ka sjell domethënë tema, ndoshta që te cika edhe më herët, ka sjell domethënë tema që nuk janë trajtuar prej të themi domethënë prej muslimanëve të mainstreamit, që më thon shef domethënë prej domethënë figurave publike të muslimanëve. Tash kjo nëse e ka sjell domethënë në televizor në sam titull shumë interesant, sepse ne si musliman kemi përgjigje për të gjitha fushat, do më thonë mujmë flasim edhe për sociologi, edhe për psikologi, edhe për shkenca politike, edhe për gjitha, ndaj kjo emision i ja ka dhonë një themin e nuancë të kësaj, të këti kontributi në këtë aspekt. Çfarë sugjerime keni për të ardhmën e këti emisioni i cili ka arritur në 200 edicione deri më tani? Po, kur kemi të bëjmë një histori të suksesit, atëherë gjithsesi inspirohemi që të vazhdojmë. Edhe unë mendoj se duhet të vazhdohet me këtë emision. Ndoshta do të ishte mirë që të rifreskohej. Gjithsesi nuk është mirë që të bëhen intervenime të shpeshta se është e humb seriozitetin. Mirë po, derisa ka ndodhur 200 emisione, atëherë sprish punë për shembull që të bëhet një intervenim i lehtë në skenografi, shembull. Nuk është konkrete kjo, një intervenim i vogël në përmbajtje, edhe eventualisht të futet ndonjë element i ri që prap nuk do të ishte dominant, këtë kjo me qëllim që të cilët një freski edhe të ruhet originaliteti e emisionit një kosisht. Fillimisht ju përgëzoj në lidhe me arritjen e 200 emisioneve, shpresoj që kjo domethënë edhe të vazhdoj, po edhe të ndrohet domethënë ndoshta të ndrohet edhe një qasje që të bën 2 ose 3 dek pe zërit arsyes. Prej sugjerimeve që i kam une, është konkretisht që në vendin ku inqizohet, do më thonë, në studio, të ketë më shumë prezent, që mos të shkoj, do më thonë, thjesht vetëm pyetje dhe përgjigje prej pyetësit ose gazetarit dhe protagonistit që është në emision, sepse kjo do të bënte edhe më interesante dhe besoj që do të ashtëm të shikueshmërinë edhe do të vinte dobija edhe më e madhe, do më thonë, të shkusit. Sugjerimi tjetër është pak problematik teknikisht, po të jenë emisionet më të shkurta. Edhe mesazhi tjetër domethënë më i përmbledhur, sesa domethënë bëhet një emision në 60-70-50 minuta, që do të ishte domethënë ndoshta e vështirë për dikon edhe sfidë për me përcjell. Mendoj prapë mendoj që ka nevojë për shumë hulumtime, domethënë hulumtime të opinionit për të na treguar më shumë dhe më mirë se çfarë ka nevojë, por unë mendoj se ndoshta edhe çështje teknike nuk ju lejojnë juve atje në PIS TV, por mendoj se zëri arsyes ka nevojë që të marrë më shumë mesafir dhe të trajtohen tema të ndryshme nga këto vështrime të ndryshme në të njëjtën kohë, domethënë një tematikë që zgjidhet, një problem, të fokusohemi më shumë tek problemet e komunitetit që i kemi, tek çështjet e përditshme me të cilat ballafaqohen, domethënë të drejtat e njerëzit, e veçanërisht të drejtat e femrës muslimane që shkelen ditë për ditë, dhe kështu që të thirrën njerëz profesionistë të ndryshme nga këto vështrime të ndryshme e të diskutohen. Nuk e di se sa ju lejojnë mundësitë, sa keni domethënë buxhetet, fondet, teknologjitë, teknikat e kështu me radhë. Por mendoj se disa prej atyre temave disa prej sugjerimeve do të ishin këto të cilat i përmendëm. U bën 200 emisione në komente juaj. Inshallah bën edhe shumë se kaq, natyrisht është kënaqësi kur bën shumë emisione dhe raditen ato dhe neve ndihemi krenar që jemi pjesë atyre emisioneve. Unë nuk pretendoj se jam njohës i gazetarisë, nuk pretendoj se e di të ardhmen, mirë po duhet çdoherë emisioni dhe stafi cili përkatit këtë emision duhet të ecin përpara, pse jo ata të përkatiten edhe në anën profesionale, edhe në anën fetare, që të jenë në nivel të detyrës. Dhe preferenca ime është që në të ardhmen të bëhen edhe politika më afatgjate dhe të ulet redaktori këtij emisioni me juve gazetarë, po pse jo edhe me hoxhallarët, me kolegët, që të bashkëbisedojnë së bashku çfarë të paraqesin shikuesve në vitet në vijim, sepse
një televizion nëse dëshiron apo një emision nëse dëshiron që të ketë shikueshmëri dhe dëshiron ta përcjell mesazhin tek shikuesit e tij, duhet patjetër që ai të ndjek politika më afatgjate, jo vetëm të bën emisionet sot për nesër apo në farë mënyrë të bën për disa javë në vim, pastaj të jemi të lirë, pastaj prap kështu të mos jetojmë në presionin e frikës se a do dalim të suksesshme apo jo, apo në presion të etheve, të jemi në ndikim të etheve çdo herë se ta kryjm këtë emision, pastaj të presim çfarë do të ndodhë kështu me radhë. Jo, të caktojmë vijat e gjata përmes të cilave të ecim, të konsultohen njerëz profesionalistë, sepse konsultant ka të mjaftueshëm sot alhamdulillah prej besimtarëve, njerëz të specializuar siç jeni ju dhe të tjerët që po ecim përpara në këtë drejtim. Dhe çdo herë të mundohemi të ofrojmë ato çfarë është më mirë, sepse vendi jonë edhe populli jonë ka çfarë të ofrojë, jo vetëm vendit tonë edhe popullit tonë, por edhe të tjerëve. Çfarë do të na sugjeronit për të ardhmen e emisionit Zëri Arsyes? Të vazhdoni tutje, ju përgëzoj për emisionin e 200 dhe lutëm dhe shpresoj që ky numër, s'po dua të them, as këta numra që e kanë me 7 me 13 që qënë si simbolik, po ju dëshoj shumë suksese dhe të shumë fishoni këtë numër. Vetëm të vazhdoni, vetëm të vazhdoni tutje. Nashta ndo një pjesë e debatit me shumë lloj shmëri, do me thonë, ju shumë lloj shmëri në keni pas ma shumë kër i keni pas emisionit veçanta. Ndoshta do të ishte e mirë që me një emision të ketë ma shumë musafir, cilë do të prezentoni një, do të prezentoni nonë sa ma shumë, në gjyra ma shumë. Pra, në këtë kuptim, do të ketë nashta dhe të zëmë kur ftohet një policë, të fletë për endin, për dhunë në shkolla, për edukatën në shkolla, të thirët një delikuent, të kalëzën arsyët, pro pëse, që s'ka arsyë, po pëse i ka qitë. Kjo, prej momentit, kjo do të ishte një propozimin. E sigurisht shikues të nderuar, nga këta të intervistuar kuptuam edhe sugjerimet e tyre lidhur me të ardhmen në emisionin Zëri Arsyes. Por do të çojmë tani se çfarë sugjerime ka Hoxh Muhammed Dërmaku lidhur me këtë emision. Hoxh, sugjerimet e juaja për të ardhmen në emisionit. Natyrisht se më pëlqyen shumë prej këtyre mendimeve që i than këta protagonistë që i quajtët edhe ju, dhe sigurisht me ëndje shumë kush mund të jep mendimin e tij, po të shkon kamera tek ai dhe të kërkohet prononcimi i tij. Natyrisht se edhe unë kam çfarë të them, më duket edhe mua se i takon këtij emisioni që të shkojë drejt për drejt, por shpesh herë emisionet që kanë trajtim gjallërie të temave, po e them, shpesh herë është vështirë që njerëzit të jenë efikas dhe këtë e shohim edhe në programe që janë me renome dhe që kanë në kuptim edhe bagazh, jo vetëm kadrovik, por edhe mjete financiare, jo të dopta, sepse mjafton një ngecje e ardhjes së mysafirit deri në emision dhe të dështojë emisioni. Dhe nuk është qëllimi që pa tjetër pra një njeri ta thot temën drejt për drejt aty për aty. Mendoj se mendimi i tij është ai që duhet thuhet. Pra, e mbështetin nga një këndë që të jenë disa tema, për shembull, të transmetohen në mënyrë drejt për drejt, e jo gjitha prej tyre. Gjithashtu përmend Hoxhë edhe të ketë më shumë të ftuar në studio. Ju pëlqeu kjo? Dëshiroja të potencoj edhe unë këtë. Madje pse të mos kishte edhe frymë debatuese, ta them jo konfrontuese me çdo kusht që njerëzit të hahen në emision, por pse të mos thohen njerëz që kanë mendime ndryshe lidhur me temën, dhe të jenë në mënyrë të barabartë, pra që të dy në emision. Kjo na ka ndodhur që të shohim protagonist me opinione të ndryshme lidhur me temën brenda një emisioni, por me njërin është zhvilluar, ta themi, në studio dhe me tjetrin është zhvilluar biseda në vendin e tij të punës ose në terren siç e quani ju. Dhe mendoj se nuk jep mundësinë që njëri tjetrit aty për aty të kundërpërgjigjen. Mendoj se këto ka nevojë që të jenë edhe prej vetë trajtimit të temave islamit, për cilat quhet shumë pluhën, për cilat shumë kush shfrytëzon rastin ta them, për shembull, çështjet që janë të natyrës së praktikave fetare, që dikush i përmbahet me dhëbin, dikush e prish me dhëbin, që realisht njerëzit apostrofohen, dënohen nga largësia për tema të tilla, ndërkohë që ato
janë shumë të vjetra dhe që është më interesante, shpesh herë ato tema mund të jenë me mos pajtime brenda një mëdhebit të saktuar. Andaj, pse të mos shtjelohen këto dhe qytetari të njihet më drejt për drejt, pra edhe për temat e thella fetare, që mendoj se zëri arsyes duhet ta ketë edhe këtë aspekt. Pastaj temat sociale, temat mendoj një aspekt tjetër që jo tash të shëndrohet kjo emision ose kjo program në përcjellje ngjarje politike, por megjithatë jeta është politizuar deri në atë mas dhe mendoj që ka vend që të trajtohen çështjet që lidhen me me zhvillimet politike, me temat që jo drejt për drejt i kontribuojnë në një zhvillimi të saktuar, por që qytetari të informohen dhe të shfrytëzohen kuadrat që mund të japin kontributin e tyre në këtë drejtim, edhe fetar dhe jo fetar. Pastaj mendoj se duhet të shtjellohen tema për shtresa të ndryshme të shoqërisë. Jo për shembull të fliten për tema shumë të mëdha nacionale, por të mbeten në margjina shpeshherë temat për drejtat e fëmijëve, për drejtat e grave, për drejtat të tjera. Pra, kushdo që është pjesë e shoqërisë, çdo komunitet që mund të jetë e tjera, vërtet është e arsyeshme që në zërin e arsyes të trajtohen temat e tilla. Për shembull, emisionin e fundit që më rastisi ta shoh, ishte një temë jashtëzakonisht e qelluar, mendoj se komuniteti rom është gjithmonë i degraduar në mbar botën, edhe në vendin tonë, por keni dhënë disa aspekte që personalisht kisha pasur nevojë të dëgjoj edhe për statistika rreth këtij komuniteti, por ndoshta ato statistika njëherë mund t'i gjej kudo në internet, por megjithatë kur dikush prej vetë pjesëtarëve të komunitetit i elaboron ato, pastaj keni dhënë një kënd që më pëlqeu, për shembull, ne nga njëherë nga mos njohja, mos qasja në probleme, e njohim komunitetin ndryshe, për shembull, për 2-3 kriminal që kanë mund të jetë nga komuniteti rëm që kanë bashkëpunuar me serbët, ne mendojmë se ata ndoshta edhe në farë nuk janë musliman, ju veç intervistuat se si ata frekuentojnë gjamin, janë pjestar të besimit islam, madje ata nuk kanë raportet të mira me rëmët të cilët, si që e dëgjova, i quajti rëmët serbë. Faktikisht, duhet këso tema të elaboruan shumë e më shumë. E tjera. Atëre, hoqë, ne kishim kënaqësinë që sot ju kishim në emisionin Zëri i Arsyes, dhe të flasim për jubilarin, për numrin 200 të emisionit Zëri i Arsyes. Falenderit, edhe njëherë ju falenderoj që më zgjodhët të jem pra së bashku me ju për të mos të festuar këtë jubile, sepse në aktivitetet e tila nuk ka vend për festim, por ka vend për rishikim të së kaluarës, dhe kjo nuk duhet të shërbej për asgjë tjetër. Vetëm se cilë do të ishin hapat për të ardhmen edhe të këti emisioni, por në përgjësi edhe të emisioneve të tjera, që të jem sa më shumë, si që e përmendët me kohën, të jem sa më shumë në shërbim të atë qytetarve, të shikuze që ju interesojnë të i përcjellin temat. Faleminderit edhe njëherë, shikues të nderuar. Kjo është fundi emisionit të sotëm Zëri i Arsyes numër 200, por ne nuk do të ndalemi këtu, vazhdojmë inshallah javën e ardhshme me një temë të re në emisionin 201.